Jemi shumë të trunditur sepse është domethënë është një dënim makabër. Domethënë ti mos jesh fare në ngjarje dhe të dënohet, unë për vetë time e quaj çmenduri dhe për të vetmin faq që ka Kastrioti është vetëm sepse ka dashuruar çupën të motën e kryetarit të Partisë Socialiste, Arben Malos, dhe e shoqja ka qenë gjykatëse dhe në kohën që e kanë hequr domethënë nga shtëpia tonë, kanë deklaruar me gojën e tyre që të shikojnë se çu kemi për të bërë. Dhe realizohen dhe tyri një kishim rëdhe. Si morën dhe shtaj mu dhe qarë kërkoni? Ne kërkoj vetëm drejtësi. Konkretisht? Konkretisht të rihapet gjyqi nga e para. Vetëm këtë kërkojmë dhe në qo se ka berë të avuaj, se ka berë sapse të avuaj. Sa vjetë ka dhe më të gjarë atisë të sotë dhe sa si vjetë ka dhe? Kastrioti ka gati 5 vjetë, do më thënë që në mënyrën që është dhe në data, do më që është dhe në për... që është dhe në ajo për... Kërkim ndërkombëtare para dhe vetëm që është dënuar me 18 burrë. Kë ka lënë këtu Kastrioti? Këtu Kastrioti ka lënë vetëm një nen, ka lënë 4 fëmijë dhe shoqja. Shumë. Si çdo njëri tjetër, po ne jemi më shumë na që është e pa drejta, jo e drejta, se po të ishte e drejta nuk të ndiqim fare, sepse është bërë një gjë, do ndodhë dhe kjo e dinim, ose të marim të fundit fare, dua unë tani, se unë kam fëmi, jo një përpo, të dali fëmija im nesër përbalet me familjarët, sikur të kishte ndodur, sikur të kishte për këte, unë e kërkoj që të hy vetë atje, a do njeri që unë ka bërë 30 vuajtje në atë ko, kërkoj të hy që smeret parasysh kjo gjekur, unë dua të hy vetë, sepse është i pa drejta ime, duke vuajtur në e pa drejta ime, dua të hy unë të dalë, është një lojta, hiqet e mritja të vire tim, ja ka që është drejtësia tia. Well, një për një, ja ti martja u jap një për një, me shef krimesh, me dëshmimtar, me të gjitha, po e keqja jo nështë sepse s'na pranojnë tonat, se ne morëm vesh që janë thurët sa dokumenta, se kodë zbiret në kërkim njeri ju, po ere u përbala, vajta e kërkova, jo nuk lejo e tani për tani, jo s'ka liq, jo këshu në kanë bajtur, është bërë një liq, një ansh, më këpëtëm se kuptoj, nuk, se ja ku janë, ti shikoni një për një dokumentat gjitha, me dëshmimtar, me smëngon asë një. Po familjarët e personat dhe të këmë? Po familjarët kemi tanë, aqë kemi kontaktuar sa vetë djali e kështë vëllame dhe undothë edhe në vari mira përsi për duke qarë me kontaktim, ka ardu kalëshuar deklarat vetë të dy palë, Leskovi, Kerstik, betë fjallë me birë, molasi, ata kanë qenë vëllama. Dhe kanë deklaruar që këtë për këtë tonë, betë fjallë që jo, s'ka qenë fare, tani si. Pa qenë në një vend edhe të bësh këto letra për kaq vjet. Kundo dhe i, do më thënë, ditën e vrasjes, kundo dhe i vetës? Ditën e vrasjes ka qenë me makinë e drejtorit ujrave në punë, djali. Këte e vërtëton shreti krimeve më së mirja, dëshmintarët, që aji nuk ka haber gjikundi fare. Qëpar kërkoni ju dhe kërkoni? Ne kërkojmë, po, president, kryeministër, tëra organeve që kanë, në dorët në përkrajnë, se në përkrajnë në këtë drejtim, për të drejtën në marrin dokumentat të i lezojnë, ato tonat se janë marrë fare, ja do të shikoni në qeska në kanë gjelur. Po në njerën kemi berë. Jo presim të bëhet një liqë tjetër, jo po këshu në kanë gjenjur 14 vjetë në birë. Deri në pikën e fundit. Kujtë jera tiste, do më shumë kastrotin? Të pa drejtës, gjithmonë pa drejtës. Bilim kamarën e zoti bashkë. E në Shqipëria përfundimisht fare, do me thënë që kur u dha lajmin televizor që është në kërkim. Po pas ndodhjes në gjarjes, ka qënë këtu, ka jetuar në Shqipëri? Ka jetuar në Shqipëri, në Erseke, ka bërë edhe në Gjukati, ka dhe me vullë lishencë për drejtuar bagjo, e të gjitha do për patentë si shduan ju e dini më mirë na unë këto regula se që jepet në Dega, në Gjukata, të tëra i ka djali dokumentat. Pra ka jetuar edhe pas në gjarjes në Shqipëri? Well, deri në, ja para 4 vjetës që u dha në televizion që është në kërkim, vetëm këtu, ka që kohë betë fjallë.